Sot kemi ardhur në Zadrim për të promovuar një ndër zonat e cila ndodhet midis dy qyteteve të mëdha, Lezhës edhe Shkodrës. Sot kemi ardhur në Zadrim për të zbuluar më tepër rreth historisë, trashëgimisë kulturore, aktiviteteve sportive, futbollit dhe skuadrës së parë të futbollit për femra që ka qenë në Zadrim, dhe sigurisht si çdo temë tjetër, si çdo promovim tjetër ne mbyllim me shije gatimet tradicionale që Zadrima ka. Fatmirësisht kjo zonë ka edhe të rinj që e ruaj me fanatizëm dhe mundohen ta promovojnë sa më shumë vendin e tyre për të ruajtur kulturën dhe traditat. Një ndër ta është edhe Mario. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që bëre pjesë e emisionit tonë dhe ne jo më kot po e hapim me të rinj këtë emision për të dhënë edhe mesazhe që duhet ta promovojmë sa më shumë dhe për të ruajtur rënjët e vendeve tona, në rastin konkret të Zadrimës. Kur themi Zadrim, çfarë na vjen ndërmend nga historia, nga kultura? Sipas, faleminderit që jeni në Zadrim. Po jena në Zadrim me tokën e vjetër. Parsalja vjetër që na delen dokumentet e vjetra, është një tokë shumë e lashtë. Na njifet që në kohën e Titlivit që na ka lënë dokumente, këtu është bërë një ndër betejat e Cezarit bashkë me Pompejin. Edhe për këtë fakt kemi këtu afër, kemi urën e Shkinës që i thomë në sot, por bazat e urës është me gurë të kohës së Pompejit, pra në luftës me Cezarin. Pastaj do vim më vonë me emrin Zadrim, që është toponim slav, por që nuk e përjashton faktikisht të treve në gjanet, në kulturën e gjanë të saj trevet. Unë me dashamirësi, si të rritë zonë që jemi, që kemi jemi mbledhë për ta promovu zonë, e që me dashamirësi dhe Toskana e Shqipnisë, për arsyen se për shkak të pozitë geografike që ka, relievi saj, por edhe figurat e jashtëzakonshme që kjo trev ka nxjerrë në historinë e Shqipërisë. Disa nga figurat mund na i përmendësh, meqense e theksove pak? Po, ne mund ta nisim që nga princi i Zadrimës, që ka qenë Lek Zaharia, sundusi i Danjës, ose Deja, sot me që e njohim ne. Pastaj do vim në kohën e Frank Bardhit, këtu nga Zadrima na vjen edhe nga Gazullort, nga Gjon Gazull dhe Pal Gazull, ambasador të Skënderbeut në Dubrovnik. Pastaj do vim me Frank Bardhin, që vim nga vitet 1600, që është i peshvi i kësaj zone. Këtu ka shërbyer edhe Pjetër Budi, një ndër figurat e rëndësishme të historisë së Shqipërisë. Pastaj do vim edhe më vonë me Agjerq Fishtën, që është biri i ndritën i Zadrimës. Tu ka punu edhe Domdre Mjeda, cili ka marrë mbi emrin nga një fshat i kësaj zone. Por këtu kemi, në mërgjin nga këtu kemi edhe Kodhelt, marup të fotografisë që kanë ndjek trashëgimin, po origjina ty është nga fshati Kodhelli i Zadrimës, edhe mja figurat ndritën atë që kanë zjerë qyteti Shkodrës, që përmbajnë si mbi emër fshatrat e Zadrimës. Nëna Maria, ose si që thërasi ndryshe banorët e zonës, Dada, është një ndër gratë që meret me punime artizanale në vegjë, duke realizuar pëlhura nga më të ndryshmet. Ajo ka nisur të mësoj të zgjaun që në moshën 7 vjeçare. Ka mësuar jo vetëm vajzat e saj, por edhe gratë të tjera të Zadrimës, se si të punojnë mbulesa tavoline në vegë. Gjyrat e preferuara të saj janë fjetë e bardha, të kuqe, dhe fjet ngjyrari që ajo zgjedh të punoj vetëm kur bëhen porosi në raste të veçanta. Tani me mua është Ridon Sokoli, cili do na tregoj akoma dhe më tepër arsye se pse duhet të vizitojmë Zadrimën. Përshëndetje Ridon. Përshëndetje. Në plan të parë del aspekti bujqësor i fushës, që jemi në një nga fushat më pjellore të territorit tonë, por Zadrima ruan edhe një pasuri të madhe trashëgimi kulturore, historike, religjioze, arkeologjike, absolutisht, çka bën atraktive, duke qenë se është edhe në mes dy qytetesh të rëndësishme me potencial arkeologjik dhe trashëgimi të pasur, siç janë si Shkodra edhe Lezha. Dhe vetë vendodhja e kësaj fushë mes dyre këtyre qyteteve e bën të aksesueshme për turistët për ta vizituar atë gjatë brenda ditës, për të bërë një tur turistik në disa pika të ndryshme, si të aspektit historik, arkeologjik, arkitekturor, por edhe atë agrikulturës.